corn. Banan. Miriam and Jesse. Jesse. Hello. Hello. Kini ko paparoin. Kini ko paparoin. Ya ko kini. Hello. Hello. Hamame cha Jesus. Bye. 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 O da Siuri, o da Siuri. Un tani po bëjm gati dhe do bëjm gati. Jo mami, se do shkoj te magazina, nuk do shkoj te puna. Do të vi mami të marrë kur zgjohesh nga gjumi, që të nxjerr mami xhiro. Mirë? Okej. Okej? Ti do rish me nanen këtu se është fresk, jashta është shumë vap. Edhe çuni bëhet i semur pastaj. Po. Nuk smur, lëmon. Hmm? Nuk smur. Jo, hiç. Hiç nuk smurësh ti. Hmm? Smurësh me mamë që nuk smurësh. Jo. Po. Jo. Po të qaj. Ti ke mami? Eh? Të i ke mami? E lun. Jo, mami, do vim mbrapa të të marrë ty. Kur të freskoj, mami, mbazite. Kur të gjotë roj nga gjumi. Kësë e zje nga gjumi! Yes! Jo! E bërë dhe make-upin, sa për gjirova këtë lukon këtu në një video real, pra të si bëj unë make-upin për përdita. Sigurisht që do bëj video dhe këtu për t'ja u tërguar dhe juve, por shikon një pak pra paskena, që farë bëtë këtu, ja, rëmuja make-upet, plus dhe rëmuja të rojë që rinë të të vërdalë, vetëm të një ndërgua, shtu që, ja ku jemi, gaj. Se sa bukur që duket, se dhe mos kur ka drit naturale, me ka ca drit. Edhe, voila! Shikoni me ka jam këtu. Hello! Kështë është që bëm barë të pinjë kafe, Arnita. Kemi pas punuar bashkë me Arnitën dhe u bërë shumë kohë që si kemi takuar. U takojemi sot nesër, pas nesër u takuam sot. Se anë është gjithmonë e zënë, sigurisht. Edhe Anita, ose kur ishte njëra e lirë, ishte tjetra zënë. Sot më ishte dita perfekte. Po, edhe po pim një kafe bashkë. Ju përshëndesim. Bye. Do ju tregoj pak bigjëra që kam bler tek zyra se nuk jau kam treguar.
Atëherë, kjo lulja është artificiale, ngjan shumë natyrale dhe mora tek Jusku, gjithashtu dhe vazo. Edhe vazo tjetër është gri si beton dhe mora te Jusku, kam vendosur këtë lulje natyrale, e kisha te shtëpia dhe ndava, ishin tre rënj edhe shikojnë sa për duket. Gjithashtu dhe këtë varsën e sejes është hekur, kemi marrë tek Jusku. Tjetër, këtë dekorin e kemi marrë tek Jusku. Gjithashtu dhe këtë qërion me aromë, ishte shumë mirë. Këtë që akoma nuk kemi bler karamela dhe nëse vjen do njëra për vizitë të këzyra. Qëroj të sill një karamela estetik që të duken dhe bukur këtu. Edhe këtë mbajtësën e kemi marrë tek Jusku që është marble e gjitha. Dhe unë ka vendosur t'i mbaj kështu për momentin. Edhe këtë e kam marrë tek Megateku, është shumë i rëndë. Kutia e amitje që është re, kemi disa bloqe. Dhe këto librat i kam marrë te Jusku, jo, kam marrë tek Megateku. Atëherë, këtë lullën i kam marrë, lullët dhe më thënë i kam marrë tek Megateku, janë artificiale, pa janë shumë të bukra. Këtë ka gati 2-3 vite që e kam blerë, nuk e di se ku, ma, beset të Jusku. Kjo jam mund sërë e lodhur. Në që i ndjejë kritike për jetën. Kjo është veqeri me sot, nuk e di nëse jo kam të rëbuar, jo. Kjo është një fund që kam marrë tek në trimde normalisht, edhe bluze, kjo është nga Trusali, nërsa bluze është nga Shein, edhe kjo është luku për sot, edhe këtë mora tek Jusku. Ta vëndinën do të sistemoj, dhe kështu duket për momentin, sigurisht që të mbushet akoma. Doja shumë që këtë zonën këtu ta bëjë komplet me lulle naturale dhe të jetë vetëm jeshile. Nuk e di sa doja ri, po kështu më përqenë. Gjithsesi, duke shumë nice. Por, normalisht ka gjëra koma që duhen dhe vendosur. Por me kohën... Sa punëtore që ju kam. Po bë një inventarin e? Po. Një puna. Esmeralda. Ti drejtoresha, mirë. Esmeralda është shumë mërzitur. Pse është mërzit? Se po vishte këtë setin e zi, do më thënë edhe harroj, u kujtuar që kishtë lënë gjopësin shpi. Enzi, më harroj që dhe ti e ke harruar në shtëpi. Ose mërë kundë. Sot kemi sja dhe koleksionin tjetër, që kemi akoma gjendje, që janë pashitur. Këto duan hekur, goca. Në fakt janë e kuros thjesht, kanë qënë kartona dhe janë bërë ashtu. Kemi dhe të zezë. Do si edhe në dhe të kuqen, si janë në përfundim dhe ato. A, po. Qëfar? Të kuqen do të thëja, po në këtu s'kemi. He, u shiten, tani nuk e di edhe sa, nuk kërë se do ketë shumë, por që... Tu kemi dhe njëra tjera. Këtu më vizitoro ka Portugalia. Po. Pse s'keni qitë Portugali gota? Ja se do shrejsim. Fillim të marim Aldo në telefon, sepse ne menduam edhe do të bëjmë. Sigurisht, jemi gocat e stafit më të këshia në botë, do më thëmë më të mirat për ju, se për ju dërëm një video super të bukur. Ne do të themi Aldo, sigurisht me Aldo si ka pikuar... Sigurisht me Aldo si ka rrjedhur stilë lapsin, edhe ka bërë setin e bardhë dhe pisë. Fillim, do më thëmë mua për më rezimra shumë fort, se Aldo do më brasi. Një, dy, tre. Dhe më thë një kërë është Alda. Alda, që po bënë? Tek Kjara, ja, koma? Po, e smërë Alda s'padashi i pikoj stilë lapsit e një nga setet e bardha dhe është bërë shumë pisë. Po, nuk është se donë të ta bënë të. Po ajo e preku pa dashi me dorë dhe ajo është bërë gjithje.
shpejt, se më s'kan solucion ata. Se dija, të shofi herë dhe do të them. Po se e preku me dorë kjo e dhe ju bë asaj. Po pse bën na shanse, po të bëj prank. Ja njerëz, kjo është Alta. E dija që do shkalloj, po të thojam këtë gjë. Hai, ciao tani. Okej, do me thënë, Alta nuk është se do fliste shumë, se sigurisht ishte me njerëz, edhe sigurisht do dhe mbante pak vetën, po brënda thell vetës saj ajo po shpërtente. Një pak sa të lumtur e ngoca që më kam bërë mu prank, e kupton tani? E para, kamera ime është zero bateri tani, nuk e di se si e kam bërë gjithë kohën ndecur. E dyta, kshu është, asnjë punë s'kam bërë, se duke bërë prank Aldës, normalisht s'ka dalë koha për t'i bërë këto si pas masave, hami. Ha. Je lumtur tani që tani këtë muaj domethënë nga tani tu ti vazhdoj punoj pa rrogë. Tani pa rrogë derisa shlysh me katë që mbëre. Unë ndërkohë po hiqja mustaqet edhe vetullat kur merr kjo, po ishte shumë serioze në fakt. Edhe deri diku thash me stil laps në dorë se ka heq nga dora dhe besova, hera parë që besova. Kështu që i bie hëngra Renën. Do kemi sa më shumë prank që njerëz. Ua, do më thë imagjina, unë e lash kamerën me mirë besim këtu të dyqani im të puna ime dhe këto vazhdojmë punën, do më thë, kupton? Edhe më marrin shumë këngëthes të punën në YouTube-it. Më të zonja se unë. Nuk vi unë ju bo prank juve, bo ju më boni mu. O zot. Hami, tjetra, veqesh aty. Te vetëmja gjë që unë mund të ha prank unë është të këtë bërit një nga bim të këdërgesat, se të këto tjera kërse... Ok, falim deri që ma the. Vetëm të më vjaj dhe me dha, sa po më dha një ide. E në gjitha po i hape kropën vetës. Jo po. Sa bukur që bie kjo djeli këtu, më në bëjmë një fotot lezeqme me këto një. E dhe fotot që kishtë për të kamin tje, ja? Pëlqyën? Po. Arë se kishtë detalë super në fatëm. Po, ajo, sa vjetës është ajo alde? Êshtë e vogël, për është shumë... Pra, duket shumë fotomodel. Hajde pra, ikën. Mëngjes njerëz, oh zot, jam zgjuar herët dhe dukem gjën fytyrë. Sot jam zgjuar herët pasi po shkoj tek Zajmina për të gjetur fustanin për dasëm. Nuk e di nëse do e gjej të gatshëm, nëse do më ngjis ndonjëri, por nëse nuk do gjej, do çepim një, meqense kam parë dhe një copë super tek Zajmina dhe mund të bëjmë një gjë të bukur. Kështu që mezi po pres dhe të bëmi gati për këtë dasmën, se e kam lënë për në fund fare. E keni parasysh që çdo ditë është e ngarkuar, por një mëngjes që zgjohesh herët, të vinë 10 telefonata, dhe më thënë për punë të ndryshme. Dhe këtu në treg, që zot i madh, çfarë trafiku. Shikojni me ku jam këtu, hello! Hi guys! Nuk kemi Zajmine për vlog, jo, kemi gotën e Zajmines. Ajo e bo, hi guys! Kuj kemi gotën? Pompam line. Po rritë, ne sot kemi ardhë për gjithë fustan për dasam. Dhe gjejmë apo jo? Do bimi gjithë shumë bukur. Bukur, a? Dalim me orë. Me zi presja u tregoj, po jo të kjo video, tek një video tjetër, ku qëmë dasam. Po shikoj një pak sa fustanën të praka. Mandje ka dhe për gota dhe vogla, shiko një zatë bukra që janë. Sa po dola, mbaruam dhe do qepim diqka super të bukur, me si po pres, ngjyra dhe copa është perl, edhe më shkon shumë, kështu që me si po pres. Prap unë, por ndryshe. Rova kamerën makinë dhe rova të të regoj se shkova në shpi, u bërë gatë, bërë në plash, pasi
Me mori telefon një shoqe, emrin Fatjola besoj, djeksa të vjetër njohin, është shoqja ime e shkollës, dhe ka ardhë nga Italia, sot të shkojmë në plazh, shpejt e shpejt, unë ndrova dhe për shkoj ta marr, dhe do ikim në plazh, kurse do ikim, besoj kush e di larg, ose tek Portsajti, ose në Kalm, andaj mund të bisim. Edhe ju marrë me vete, kam veshur këtë badi në si, pantalonat të shkurtra të zeza, dhe gati! Paska shumë trafik, dhe më thënë, jo paska, po që në mëngjes, vazhdo të jetë akoma trafik, trafik, që të ndeje. Harrova t'ju them se do thonin direkt për Rojin. E kishë ndërmend ta merja dhe Rojin më thënë drejtën, por që se me Fatjolën rrin janë shok, rrin shumë mirë, por që ka ikur në plazh me Vjerën dhe me kunatën time, me Mbesën e Rogertit, kështu që edhe ai është në plazh, nuk po i hyn në hak, nëse është ndonjëri këtu që thonë sa më mi keqe që qenë ti, por jo, edhe ai është në plazh. Madja ima ka bërë me hile se nuk e gjeta të shtëpia ku shkova për të ndru, kishin ikur para meje. Ja ku jemi me Fatjolën, hello! Hi! Hi! Nësa po bëm dhe të sa story me këtë rrugën që duke të regu se që farë po përdorim këtu në plash, kemi këtë parfumin që jo kam të reguar, kemi këtë vajnë zirës që përdori Fatjolëa, unë akoma si jam lyfarë me këtë. Po, jo të nëzinë shumë kjo. Dhe ujnë tërmalë nga Kodalia. Të gjitha këto i gjenim të farmacia në tek. Apo ja. Hemi Fatjola, kish marrë mali për Shqiprin? Kish marrë mali, pa si jo. Harova t'i që këtë, by the way. Bjonde, bjonde do thoshte. Dezi. Bjonde. I që, ha. Po mirë nuk në gjason të se ishin të dyje njësaj. Ma menu. A, të dhjeni sërë. Edhe me Vija dhe Zeza në gjithë. Fatjola. Që nga shumë qetë në fakt, edhe shumë mirë bëm që erdhëm këtu se që nga vërtet qetë. Ja, as njerës. Nuk e di ku ka një njerësi, se është kullin plajë tani. O të ketë tani o kur. Ma më që është gusht. Po që edhe deti që nga shumë i qetë, pa dalgë. Ndërkohë Rojin e kam taj plazhi tjetër atje. Be, unë Fatjola kur të mërzit dhe shkojmë të shuhim. Patjetër që të shkojmë. Se tjetë se që të vinë të Rojin sot. Po, se do e mirë jam e thënë drejtëm. Po nga që u bëmë me atë mbesën e Rogertit, i kënë gjithë bashk, me që nësa të po bëmë sa ditë plazhe dhe. Ndërkohë Fatjola kur erë dhe makina. Tu pale për gjamën, ku është Rojin? Aty kuptoj që nuk do mja ditë njeri për ty. Danieli kur të vjen, do të thënë ishte thënë, pse seriozisht? Si të marrojnë ti ke unë, ç'm duhesh ti? Jo, e ke pa në Instagram jam. O ale, lot, lot. Ku vin shoqja në shtëpi? Po motra fjala, po. A shumë ma bëjnë dhe mua, do të thënë. Imagjino ku të bëj kur të bëj dhe dytin. Ku të bëj dytin? Kisja. Në pyetje. Më famsh me momentin. Ose të gjithë këtë pyetje bëjnë edhe unë s'do ta bëj. Ja, shpejt, janë dy vite, janë një janë, kismet, me kismet. Se mirë kjoj parfumi e ndjenë, shumë i freska. Do të hedhësh. Normal. Si po prisja. T'jemi shoqe dhe mos përdorim gjërat e njëra tjetërës. Me Fatjolën kemi, sa vite kemi? Ja, 6, 5. 5, 6, kështu. Më shumë. Më shumë? Po 5 bëra që unë martova. Ne jemi njëftë para.
U qëgja, 7 vite mi. 7, pa. Wow. Dhe më thënë pas ke nga Luka, është mirë sa që ti... Bendi, shëqëria, nuk... Pa. Me sa, dhe më thënë, me Fatjollën kam betë se ka ko që shkoj me vime njërën tjetërën. Se nuk rështë se kemi nda. Përvirë se kur është në Itali, por... Nuk ko, jam takuar edhe me Almën. Almën, që takova vjetë që shkova në Dasë. Marin edhe... Masi tjetër s'ka më ma shumë, përveç se më shkruajnë ndo njëherë në Instagram. Po është bukur kur mbash shoqëri. Po ti si si mos ke njëri. Ja, ja. Ja, ja. Ndërkohë ti të më rrynj me gjithë shpirt, Alma me rallë. Aha, kjo Fatjolla. Po qa të bëj se jo vetëm unë, po dhe Fatjolla s'm ka harru, dhe më thënë. Dhe kur e harroj, jo e harroj, po të merë rutina ose përdiqëmëria, Fatjolla të shkruun, të pyet. Kur vjen në Shqipëri direkt, a je për kafe, kështu që... Këto e në ato gjëra që të bëjnë mos harrohesh. Qa da? Ja se po i pus vesh këtë këmish në rojë. Si ishte? Ne të ikë pas taj. E më ikot. Filoj shiu, filoj shiu. Për i të rush. Ska fillu. Nërgo sa dalim ne ndalon. Jo, për që jam të vesh për një të rojë. Mi sa pukur të ishte atë djerë vdet. A e bëjmë, a e bëjmë? Boj e ti se unë nuk lagën vdet. Os më fut këshu. Ska gjë të bje, bje. Për të bje dhe pa. Bje shumë. Po s'ka për trape shumë, e s'ka me mendja. Po, moj. Shi bje në plash, se në qytet e ka myt. Oh, my god. Êshtë nice, ha? Ku bi. Koj një pak se qëfar deti është sot. Ua, mbas shiut. Ta zhe mëj mirë ever. Sa deti bukur. Kjo do mbetet kujtim. Se do ta martojmë Fatjollën. Se bërë shaka. Le tri beqare. Po, tri beqare. Unë shoqë që ti du beqare. Le ti jem vetë. E martu me rahatume. Se t'ken ko me dalë. Po, t'ken ko për mu. Se unë me zi për gjej ko. Ha? Apo mirë, mirë, se kam gjithë kore, kam gjithë, dhe pse e martume me kalamo, me punë, me halë e probleme, kam gjithë kohen për ju. Me burrin, po kam lënë burrin, se. Ka se burrit e plejë. Hajt, brema. Hajt, smohë.